Miq Prizmës. Përfunduan dhe zgjedhjet në Greqi dhe sigurisht u vërtetuan sondazhet. Bile u te kaluan ato. U vërtetua që Neademokracia është konsolidume në pushtet, ka marrë frytet e një nxjerrje të Greqisë, jo vetëm nga kontrolli tashmë i borxhlive, por ka rritur turizmin, ka rritur ekonominë, ka siguruar në një farë mënyre atë mirëqenien e cila vjen gjithmonë mas një krize. Dhe Neademokracia është aty ke 41% përballë Syrizës të Ciprasit. Unë vetë nuk e kisha menduar që do të jetë një rrëzim i tillë, dy fishi. Syriza ka humbur mbi 7-8 pikë të sigurta sipas sondazheve, 10 pikë nga 2019. Është një rrëzim fantastik i Alexis Tsipras, I cili vërteton bashkë me Varoufakis, që ishte ministri I tij të financave që bënte si marksist në Evropë, që nuk kanë kuptuar se Greqia është pjesë e Evropës, është në bashkimin evropian, dhe nuk mund të komandohet nga një e majtë e cila mund të jetë moderne, por është shumë lozanjare në kontrast me zhvillimet në Evropë. Dhe jo vetëm në Evropë, edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë që Micotaqis është një person në dijen time është edhe shtetës amerikan, por që ka mbaruar Harvardin edhe është një konservator I cili sigurisht që bën pjesë në atë klasë moderne politike të Greqisë, e cila nuk mund të rri peng I mendimeve si konservatore dikur të një nea demokracia që ishte në flagrancë me të majtën, por njëkohësisht edhe me zhvillime politike. Micotaqis është sigurisht person më modern për Greqinë. Shpeshherë e konsiderojnë si konservator të paepër, por ai është një model modern për Greqinë, që mund t'i rëndojnë nga njerë fjalet, por është I gatshëm gjithmonë për bisedime. Shpeshherë mund thotë gjëra që kanë një sens patriotik, por në fund fare ato zgjidhen nëpërmjet marrëveshjeve. Micotaqis është një gentleman, edhe për këtë nuk kam asnjë lloj dyshimi, që do të merrte sigurisht me një Greqi e cila tregohet më e hapur, më e mirë për sa I përket jo vetëm Evropës, po dhe atyre që e mbajtën Greqinë në kohën e krizës së saj me fonde, edhe kreditorët bën edhe veprimin e tyre për ta nxjerrë më vonë pastaj Greqinë nga ajo zonë kontrolli gati-gati ekonomik, financiar, por që është edhe politik. Dhe kjo është një arritje e Micotaqis, ose më mirë themi ati personi që ka kuptuar që një djathë moderne, një djathë që ditë luaj mirë edhe me shtresën poshtë, që ditë mbaj raportet të shkëlqyeshme, që mundohet një farë mënyre me fqinjet, sigurisht Turqia, por edhe aty kemi një konservator tjetër që është Erdogani, me gjithatë edhe me përplasjet e mëdhaja, prapë Micotaqis është munduar që të mbaj ekuilibra. Një farë mënyre I mban edhe me ne, e di që tashmë jemi një faktor I jashtëzakonshëm në Ballkan, dhe sado që thuhen fjalë, ja për shembull si këto të fundit që mos harroni që ne jemi me rastin e Himars, këto nuk I merr kush me kaq shumë seriozitet, as duke ne as jashtë, as në vetë Greqisë, ata e dinë që Greqia asnjëherë nuk do të mund të pengojë Shqipërinë. As nuk do të thotë ndonjëherë që jo mos e pranoni, Greqia gjithmonë do të thotë që pranoheni, sepse është në leverdinë e saj politike, ideologjike, strategjike, ekonomike, politike, në të gjitha rastet mos I përsëris që Shqipëria të integrohet në Evropë. Cipras hum edhe në saj të një jo fleksibiliteti, është interesante kjo punë. Dhe për më tepër, Varoufakis, I cili u bë shkak që Cipras I hapte goditjen, duke dhënë dorëheqjen, në kohë që nuk pranonte autoritetin e kontrollin nga ato kreditorët më dhe I shtetet më dhe, sidomos nga Gjermania, duke folur nga herë si një marksist I vërtet, duke thënë shumë të drejta, që noshta perceptoheshin mirë në Greqi, po duke goditur stabilitetin e vendit, dhe njëkohësisht duke goditur edhe ish partinë e ti, Syriza. Sot ai nuk ka mundur të futet me partinë e ti, të vogël, në parlamentin grek.
Gjendja sigurisht është e tillë. Duke qenë se Micotaqis ka marrë 41%, Syriza 20% dhe kanë marrë veten pak edhe socialistët e Pasokut me një parti tjetër bashkë, rreth 11.8 ose 11.6%. Kemi një të majtë të fragmentuar, sepse sigurisht Syriza me Pasokun janë armiqë. Me kuptimin thojza, janë kundërshtarë, nuk mund ta pranojnë njëri tjetrin. Një pjesë e madhe e Pasokut, kur u shpërnda, kaloi me Syrizën që morën pushtetin atyre. Greqia kështu është. Por ka një të majtë të fragmentuar, e cila nuk mund të bashkohet kur bashkë, përballë një konservatori modern, siç e shpjegova që është Micotaqis. Sistemi zgjedhor grek nuk lejon në raundin e parë që edhe një parti që ka 41%, dy fishin e partisë së dytë, të ketë shumicën në parlamentin prej 300 vëndesh, sepse në mënyrë automatike i ikin 50 vënde. Por, është bërë një sistemi tillë që një parti e cila bëhet e dukshme në distancë me të dytën, sepse sigurisht do të jepet partisë parë zgjedhja e qeverisë. Por ajo ka të drejtë që mos ta pranojë thotë shkoj vendi prapë në zgjedhje. Dhe çnoll në balotazh në zgjedhjet e dyta, kësaj radhe Micotaqis, Qiriako Micotaqis, ose kryetarit të partisë Neademokracia, konservatorit modern, po të themun, Micotaqis, i duen jo më 41% votave, po 37% për të pasur komandën mi parlamentin edhe të qeverisë i vetëm. Dhe më të ketë gjithmonë mi 150 deputet, të ketë 160-170. I bëhet ky bonus që ishte hequr prej 50 deputetesh në mënyrë automatike në raundin e dytë. Dhe Micotaqis do ta çojë sigurisht në korrik në raundin e dytë Greqinë. A është e lëvërdishme për ne që të jetë një Greqi stabil? Sigurisht që është e lëvërdishme për ne. Ne jemi vend e fqinj. Ashtu si kundër kemi edhe mos marrveshje, por kemi edhe marrveshje që mund të bëjmë. Ashtu si kundër linin këto fërkimit, jo rasti Himarës, po të cilat shuhen dal nga dal, ne kemi një politikë të tillë tash, një politikë e cila kene, jo vetëm që besoj politika jashtë me luhet mirë nga qeveria shqiptare, nga kryeministri, por kemi edhe një politikë monitorimi të amerikanëve të evropianëve që edhe Greqia e di shumë mirë këtë punë. Plus se ne i kemi lënë ato thirrjet ka shumë nacionaliste dhe sharje, se sa kemi një shikimi cili ka sigurinë e integrimit, po njëkohësisht edhe të fqinjësisë, duke u treguar të matur në këtë lloj drejtimie. Edhe kur acarohet politika në Greqi, duke mos pasur këtu në një vëmendje kush e di çfarë të madhe thjesht nga politika, apo duke pas nga media, edhe grekët e kuptojnë që po flasin kot. Çado që të thonë nuk do të realizohet. Sepse sigurisht ne jemi vende ballkanike, po sigurisht që ka një politikë akoma më lartë. Dhe sigurisht që edhe pse jemi vende ballkanike, parimi kryesor është të kuptohemi dhe të merremi vesh. Nuk duhet të diskutojmë asnjëherë që Greqia, pavarësisht shpeshherë raporteve nacionale dhe kombëtariteteve që shpërthejnë nga herë, prishin punë, në marrëdhënie shtetërore, në politikën e jashtme, sigurisht jemi miq, nuk ka thënë asnjëherë mos e futeni NATO Shqipërinë, por përkundërzi, futeni NATO Shqipërinë. Nuk ka thënë asnjëherë, nuk ka dalë asnjëherë thotë që bën zhurm duke thënë që plotësoni këtë për grekët kështu, për grekët kështu, për grekët ashtu. Por nuk ka thënë asnjëherë politika greke, asnjëherë dhe kur ka pasur në qeveri persona shumë të rrezikshëm. Pastaj harrojmë që është në qeveri ka qenë edhe Agimi Art, shumë të rrezikshëm. Gjë që ishte pamundur për Micotaqin ti pranonte brenda, e shkrin, i kanë futur edhe në përburgje. Që thoshte mos e pranoni Shqipërinë në Evropë. Dhe këto duhet i kemi parasysh. Në këtë rast politika e jashtme luan mirë, edhe në sajtë një mështetit të jashtëzakonshme që kemi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe kontrollit të përgjithshëm që kemi nga institucionet e larta si Brukseli ose kancelleritë e larta si janë Berlini, Parisi. As kërkush nuk ka lëvërdi Roma që marrëdhënien midis nesë dhe Greqisë, sidomos marrëdhëniet e shqiptarëve të përhapur
në Ballkan, e sidomos shqiptarëve që janë në Greqi, vetë qeveria e Micotaqit i di, të prishen edhe të shkojnë në një drejtim që pastaj i vendos në tetë të thikës të marrëdhënie. Ndryshojnë raportet tona me Greqinë në krahasim me ato që kemi me Turqinë. Por ne do mbetemi aty, është, nuk i zgjedhim dot fqinjit. Jemi të dënuar që të merremi vesh me to. Kjo nuk është thënë as nga kryeministri, thuhet as nga unë, as thuhet në shekullin e 20, as në 19-ën. Është thënë që në Greqinë e lashtë, sidomos në kohën midis Athinës dhe Spartës. Në këtë rast, duhesh të merresh vesh, përndryshe, kur nuk merresh vesh, ndodhin gjëra jo vetëm të papëlqyeshme, po derdhet e gjak. Kjo kohë tash është superuar, ka kaluar. Ne jemi fqinjë të mirë. Dhe fitoria e Micotaqisit nuk është se e dobëson fqinjësinë e mirë me Greqinë. Përkundrazi, vendos stabilitet plot. Ashtu si kundër Greqia ka një leverditje jashtëzakonshme, të jemi stabil, edhe ne e dim shumë mirë, që greket e din shumë mirë, se jemi, po themi gati-gati, rajon në kontrolin Amerikan, edhe ne, normalisht, duhet kënaqemi që Greqia është një vend stabil. Do presim zgjedhjet e raundit dytë në Greqi, në Korrik, për të parë, se sa të madhe dhe ta ketë maqërancën, sigurisht, Qiriako Micotaqis, për të drejtuar Greqinë 4 vitet e ardhshme.